të nderuar teleshikues, gjendëm këtu pak më ndryshe, edhe pse mund të më thonë që kjo është një ndër intervistat e mia më të mira, që ta kem drejtorin e njerit shefin tim në intervist. Përshëndetje. Përshëndetje dhe juve. Ne ishim edhe së bashku me plot emocione duke e ndjekur ndeshjen Shqipëri-Serbi. Por gjitha ato që i pam i jemi kanë së bashku, për çfarë kishe veçu për shikuesit? Fillimisht ndalmi nga fillimi. Po, unë s'pari ju përshëndes edhe ju uroj punë të mbarë, jeni vërtet shumë të mirë edhe ju uroj suksesin të ardhmen, kurse sa i përket komentares, kanë treguar vërtet një gatishmëri, një organizim dhe një sukses historik në futbolin evropian apo ndërkombëtar. Unë nga zemra, si komentares, po ashtu dhe juve, jeni shumë të mirë, komentarja shumë e mirë, dhe të kënaqemi me siguri edhe në vitin 2016 në Paris. Ku me ditë, ndoshta edhe ndonjëri prej neve do të jetë, si dihet, ka Parisi në andena. nuk besoj se kemi me lëshu këtë rast, pasi që veç jemi kualifiku. Këtë fest që e bojmë në Sante, do të të jemi me Bolerës, zbashku organizimi është në Paris me Plis, si ti. Ashtu si që ne po përfaqësoj këtë farë moton me Plis për Paris. Unë gjithë shqiptarve ju uroj për kombëtarën dhe ta përkrahin sa më shumë edhe të bëhemi kampion evropian. Shumë faleminderit. Shpresoj se gjithmonë kemi me qenë kështu të kënaqur sa i përket drejtuesit televizionit, njeri shefi yni. Shpresoj që të mbetesh kështu, që vitet mos të ndryshojnë. Vitet nuk ndryshojnë, koha ecë. Mirë po, unë jam i lumtur kur e kom ekipin kaq të mirë që më përkrahin, atëre mu e mbajnë vërtet bash ati ku duhet. E unë do t'jem i juve. Suksese, shumë në të ardhmen. Shumë faleminderit.